Dy talentet e futbolit me priardje nga Gjakova, ku edhe ka nisur të ndërtojnë karierën prej futbolistëve Ardian Kozniku dhe Besnik Hasi, të cilët më pas arritën rezultate kulmore me ekipet të njohura ndërkombëtare si dhe me përfaqësueset kombëtare, Kozniku tek Kroacia, Hasi tek Shqipëria, me një ceremoni të posaçme nga kryetaria komunës e Gjakovës Mimoza Kusari Lila dhe klubi futbolit Vllaznimi janë nderuar me titujt nderi klubit. Titullin e emër të klubit ju ka ndarë kryetaria komunës Mimoza Kusari Lila. Nuk është vetëm Kosova që krenohet me Besnikun dhe Ardianin, është mbash qytetaria. Prandaj, pas shumë tubimeve duartrokitje dhe politike, sonte të gjithë ndihemi shlirë, ti duartrokisim dy njerëzve që e meritojnë, që kanë zbarë fytyrën e kombit, por gjithashtu që e bën të ndihet krenar Vllaznimin dhe e bën gjallë shpirtin e Vllaznimit edhe në momentet kur Vllaznimi nuk ka pas ndoshta shumë arsye për të gëzuar. Unë sonte mora lajmin e mirë që Vllaznimi është në krye të ligës së parë, Urime. Kapiteni i klubit i kam dhënë ultimatum që një kupë duhet në zyren time. Ta shëse të ligës parë ose superligës nuk e di, ju zgjedhni. Basketbolli e ka sillë të ligës parë, thashë nëse mves vetëm me kupë basketbollit atëherë, dhe përkrahin basketbolin, po ja që futbolin prap mbetet sporti ma i dashur i Gjakovarve, andaj Urime edhe njëherë, e gëzofshit dhe shumë fat në Superligë. Kryesinë e Vllaznimit, presim një nisë mbarë në përkrahin e gjithë lojtarëve dhe gjithë njerëzve që e dojnë futbolin dhe janë gjendje me ndihmu me Vllaznimin. Presim përkrahin e vazhdushme, sepse vetëm edhe kryesorin deri tash e kemi pas për kryetarës Mimoza Kusari Lila dhe Komendit Komunës, kurse suksesi mjetet që të shijet Superligë. E ata që u shpallën deri klubit Besniku dhe Ardiani u shprehen të jetë krenar për këtë titull. Milionat janë ku ke suksese, unë kam qenë me klubin e Anderlecht për 12 vite gjithsej, kam pas të kohën, po thuyse të kohën suksese. Mirë kur vjen nga popullit, nga klubit, kur i rritur, kur i lindur dhe i rritur, është jep nësi edhe me tema. Ndo shtë këtu nuk kam pasur shumë mirë njojë në vendin tim, mi e po prapë se prapë e marrë me gjithë dhe shia dhe ju falendoj juve që keni vendosë. Unë e falendoj edhe kërtojnë e Gjakovës dhe Mimoza, falendoj shumë edhe për këtë këto që i kërë organizim, më të vërtë jeni e palodhër, normal me ndimin edhe me bashkë me gjithë ta të klubit, me kryetarin e klubit, gjithë ju këtu, edhe juve, klubit Vllaznimi, faleminderit, se me vërtet, une gjatë karierës ti me kompitu, shumë medalje, se mi sa dhe brejnë mirë, po kjo mirë njohje, e në vendin tim, Gjakov, është për mu shumë e madhe, dhe me vërtet, shumë Vllaznimi. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin edhe futbolistët e Vllaznimit si dhe simpatizantët. Kujtojmë se në stinorin e sapo përfunduar Besnik Hasi si kryetrajner në kampionatin belg arriti të bëhet kampion me ekipin prestigjioz Anderlecht, në të cilin vite më parë edhe ka luajtur si futbolist.